Lo punamore mai sporo. Evo. Ma come godi per ora, io. Ma un po' frisionati di tempo pure. Oh. Oh, ta shabim gazuza. Edhe shpjen ton betonier ka pas vjen so kontraktu material vol. 500 euro. Ma në fond Prishtina li, besoj që votat tona do të vinë shumë edhe në qeveri.